Të gjithë gjimnazistët që këtë qershor do të nënshtrohen maturës shtetërore, do të japin 3 provime me detyrim. Ministria e Arsimit ka shtuar në listën e provimeve të detyruara edhe gjuhën e huaj, por duke u lënë mundësi të rinjve që të zgjedhin mes anglishtes, italishtes, frëngjishtes dhe gjermanishtes. Kështu në total numri i provimeve që do të nënshtrohen gjimnazistët do të jetë 5 dhe jo 4, sa që ishte që nga viti 2006, kur u implementua për herë të parë matura shtetërore. Ministria e Arsimit ka përcaktuar se niveli i njohurive të gjuhëve të huaja që duhet të zotërojnë të rinj, duhet të jetë AI A2. Por ndonë se gjuha e huaj do të futët si e detyrushme në listën e provimeve të maturës, nuk do të ndryshoj formula e logaritjes e pikëve, por vetëm do të pasqyrohet në certifikatën e maturës. Të gjitha ato që mbarojnë shkollën e mesme, japin gjuhën Shqipe, matematikën dhe këto vitet e gjuhën e huaj si provime detyrim, dërsa ka në dorë të zgjedhin vetë edhe dy lëndë të tjera se ku duan të testohen.